Ne kthehemi në studio për të folur për politikën, por edhe për çështjen e sigurisë në vend. Është bashkuar me mua Hendrit Brem Lari, sekretar i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirëmëngjes, faleminderit për pranimin në studio. Hendrit, opozita në këto vite ka patur një kaos shumë të rëndësishme atë për lidhjen e politikës në botën e krimit, kryesisht të eksponentëve të maxhorancës sipas jush. Dhe ka patur gjithashtu një ligj shumë diskutuar që është ai dekriminalizimit që ka prekur shumë individ dhe një prej tyre ishte së fundmi ish kryebashkiaku i Vorës, zoti Agim Kajmaku, i cili u arrestua dhe në Itali me 20 kg kokainë ndërsa ishte në arati. Opinioni juaj parë për këtë situatë? Ne e kemi bërë publike dhe komo parë që Edi Rama ardhen në pushtet apo mbajtjen e pushtetit nuk e ka fije sepse merr votat e qytetarëve të këtij vendi apo thjesht sepse kanë ndonjë program për të shërbyer shqiptarët, po e ka duke lidhur me botën e errëkrimit. Nuk është vetëm personi në fjalë, por në çdo qark të vendit, në çdo bashki të vendit, personazhe të tillë janë pjesë e ekipit të Edi Ramës dhe gjithsesi punuan fushat dhe në zgjedhjet e fundit punuan fushat në shërbim të tij. Sigurisht që të këtë ndalohet një kryetar bashkie me drogë, domethënë ish kryetar bashkie me drogë, domethënë vetëm Edi Rama mund t'ia bëjë shqiptarëve këtë gjë. Është e qartë që papërgjeshmëria, arroganca e një kryeministi ka kapur kulmin. Ju e keni domthonë të qartë për opinionin publik që dhe kur ky garoni vetëm, pra 2019 në zgjedhjet e tij moniste, ky ishte i vetëm, prapë ky nuk arriti të zgjidhte kandidat bashkie të pastër, pra dal nga figurat të cilët duhet të shërbejnë pikë parë qytetarëve, por edhe të vinë dhe po themi edhe nga strukturat e Partisë Socialiste. Ju kujtoj këtu që nuk është edhe kryetari i Bashkisë Shkodrës, por disa kryetarë të bashkisë, të cilët të kandiduan më vete pa kandidatura përballë prap dolën me rekorde kriminale dhe me probleme. Pra filozofia e tij është të bëjë çdo alarm, qoftë me krimin organizuar, qoftë me korrupsionin, qoftë me mafian dhe thjesht ai të rri dhe të thedhoj pushtetin e tij. Tani më kjo është e qartë, por ajo çka ka ndodhur me rilindjen, por dhe me Edi Ramën, ka të bëjë kryesisht me atë imazh apo fytyrë që Edi Rama i jep vetë kësaj partie. Është e qartë që është ky personi i cili mban këto lidhje, është ky personi që pa këto lidhje nuk do të ishte në pushtet. Në zgjedhjen 25 prillit, edhe pse opozita pati tradhtinë e saj nga brenda, pati problemet e saj në qytetin, prapë nëse nuk do të ishin këto personazhe të errëta në bashkitë të ndryshme vendit, prapë rezultatet do të ishte shumë ndryshe. Sepse 25 prillit reflekton një lidhje të tij me krimin organizuar, por me gjitha një lidhje të tij dhe me personazhet e inqeneratorëve, të cilët deformuan apo ndryshuan rezultatin e zgjedhjeve të 25 prillit. Është e pandalshme kjo histori nga Edi Rama, për atë që ka mua më së do vjen keq, është që nuk përbën më lajm kur një kryetar bashkie ndalohet me drogë, që është Edi Rama, se gjithë shqiptarët e dinë që ky lloj profili politikani këtë lloj lidhje ka me personazhet e errëta. Ka dështuar opozita ta vërë me shpatulla pas muri Edi Ramën, janë mbi 15 rastet zyrtarve që ose janë arrestuar, ose janë shkarkuar për shkak të ligjit të dekriminalizimit, ose kanë akuza konkrete, dhe ose janë pasekurave. Nuk mund t'i referohemi opozitës e 25 prillit, sepse opozita 25 prillit, apo leadership i opozitës e 25 prillit, pra i Partisë Demokratike, dhe një që nuk është më leadership i saj, ka qenë kokë këmbë lidhur me Edi Ramën, ka qenë loj e këtij grupi për të shërbyer Edi Ramës, sepse nëse do kishte një leadership opozite, duke filluar nga Lulzim Basha i pari, i cili është në lidhje të drejtë me të, korrekt, në respekt frymës opozitare, Edi Rama nuk do të ishte më kryeminist i vendit dhe për rrjedhoi Shqipëria nuk do të kishte këtë kost që ka marrë sot. Të kapë një ish kryetar bashkie me drogë në një vend në Itali, jo vetëm dëmton imazhin ton, por e nxin faqen e errët të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, sepse edhe vetë domethënë një zyrtar i tij dhe i lartë i cili merr vetë drejt për drejt në trafik. Pra ky është një fatkesi, por ky është imazhi që Edi Rama i la vendit, ky është ajo çka Edi Rama ka në filozofinë e tij politike. Dua të them me bindjen e plot dhe maksimale që Edi Rama ka thelluar pushtetin e tij, ka thelluar këtë lidhje sigurisht dhe pas miratimit që i ka dhënë Lulzim Basha, sekretari i Partisë Demokratike në atë kohë, sepse nëse e thashë më parë do të kishim një drejtues opozite të aftë, serios, të përgjeshëm, që donë të shërbente kauzës opozitare, sot Edi Rama nuk të ishe më kryeministë. Por vota opozitare, aksioni opozitës, fryma opozitës u trathua dhe u vra me 25 prill nga Lulzim Basha, dhe tani më është publike, shikoni si përdoren disa deputet e Lulzim Bashës, bëjmë pjesë e një farse për zgjedhjen e presidentit nga Edi Rama, pra bëjmë pjesë e një loje thjesht për të shërbyer Edi Ramës dhe për të vazhduar dhe thelluar më tej ndarjen me
opozitën, por edhe për të bërë diversion tek opozita. Mund ta thyej opozita këtë lidhje të supozuar me krimin? Un kam besim maksimal që pasi cila është rruga? Un kam besim maksimal që pas 25 korrikut edhe në kur të mbahet konventa kombëtare lëvizje së lisave në krimin, ne do të kemi një totalisht një frym të re të bërit opozitë, jam besim plot që bashkimi i opozitës me rritje shumë shpejta dhe përqendrimi fort i rolit të opozitës në aksion kundër këtij qeverisës, pikërisht kundër këtyre problemeve që Edi Rama sot i ka sjell vendit, jam i bindur që do kemi një rezultat pozitiv dhe zgjedhjet e para lokale janë ato cilët për mendimin tim do të japin shenjën e parë të një opozite e cila vërtet ka vota dhe vërtet është vendosur përballë regjimit dhe jo të një opozite sikur bënte, sikur luftonte me regjimin dhe nga ana tjetër vazhdonte marrëveshjen me regjimin. Unë kam besim që pas 25 korrikut do kemi një konsolidim të opozitës, do kemi një aksion shumë të fortë opozitar, sigurisht parimor dhe lëvizja socialiste për ndërgrim do të futet në shtratin e saj të funksionimit si forcë politike ku kontributi i LSI-s ndër vite në arenën politike shqiptare ka qenë një forcë politike e cila i ka sjell stabilitet politikët, qëndrueshmëri, ka qenë një forcë politike që është investuar maksimalisht në proceset integruese të vendit dhe shpeshherë LSI me në kryer Ilir Metën ka qenë një forcë politike që ka zhbllokuar shumë kriza të mëdha të vendit. Kujtoj këtu në 2012-2013 Edi Rama bojkotonte parlamentin thjesht për dhe nuk vinte votonte ligjet që ishin për të vazhduar më tejn proceset integruese. Dhe të vetmi kusht po themi në thonjza që LSI dhe Ilir Meta në atë kohë i vuri Edi Ramës është që do të kemi një koalicion në 2013, por do të vish parlament zhbllokosh proceset integruese me qëllim që vendi të avancoi më tej në këto procese. Por dhe në atë kohë, dhe pse LSI koalicioni u bë përpara se të mbyllej po themi viti i majorancës, prapë LSI nuk vendosi që të bllokonte majorancën dhe pse kishte kaluar në koalicion me Partinë Socialiste, por i jepte votat për qëndruar në qeveri dhe nga anë e tjetër vazhdoi aksionin e saj opozitar. Pikërisht kjo filozofi tregon qartazi rolin e një LSI-je e cila është pro proceset integruese, rolin e një LSI-je që tenton të shkojë drejt stabilitetit, drejt qëndrueshmërisë, por mbi gjitha rolin e një lëvizje socialiste për integrim që jep siguri dhe shpresë qytetarëve. Sot nuk mjafton që ne thjesht të denoncojmë largimin e të rime, por sot ne duhet të kemi alternativë se si të rinë të reja të kthehen në vend, se si të kthehet shpresa në vend, por të vazhduar më tepër pasaj për të ringritur mbi gjitha Shqipërinë. Endrit, një pyetje për çështjen e sigurisë, që keni qenë antar i Komisionit të Sigurisë në Parlament dhe patëm një atentat gjatë fundjavës, i cili ishte i frikshëm për nga forma organizimit, ishte i rrezikshëm ndoshta edhe për qytetarët e tjerë dhe padyshim ngjarje bujshme që një skenar ndoshta i denjë edhe për filmat e mafias. Është shqetësuese diçka e tillë për atë që ndodh në mes të ditës, ndoshta kaq hapur? Është shqetësuese edhe për publikun? Është shqetësuese për arsyeën e thjeshtë sepse ngjarjet janë në zonat banore, janë në mes të ditës, janë të pafliksuar nga autoritetet. Tregojnë qartësi që mungesa e funksionimit të policisë së shtetit dhe lidhja e përfaqësuesve të rinisjes me krimin organizuar i ka dhënë atyre revansh dhe i ka dhënë atyre të drejtën të bëjnë çdo gjë në mes të Tiranës. Kjo është e qartë, ku një forcë politike nuk ka vullnet për luftuar krimin organizuar, kjo gjë do ndodhi në mes Tiranës, por kjo gjë ndodhe në bashkitë ndryshme të vendit. Krimi organizuar është në epërsi për arsyeën e thjeshtë se gjen mbështetjen tek qeveria, gjen mbështetjen tek Edi Rama, sepse është normale, ti po e përdore për fushat, punoj në zonën një zonë elektorale dhe po i kërkoje vota, po i kërkoje mbështetje, ti nuk mundet ta luftosh këtë strukturë kriminale, sepse nëse je peng i kësaj marrëdhënie, po i kësaj vendimarrje. Ndaj është qartë që Edi Rama e ka thelluar bashkëpunimin qeveri krim i organizuar, e ka thelluar mos funksionimin e policisë së shtetit në këtë drejtim dhe unë jam i bindur që brënda efektive të policisë së shtetit ka individ shumë të zot profesionist, por kur ka një ndikim të tillë politik, ato janë të pa zot për të luftuar këtë struktura kriminale që sot për fatin tonë keq kanë financa shumë të mëdha se policia e shtetit, shumë të mëdha se dhe vetë qeveria e Edi Ramës dhe kanë kaluar në një epërsi të dukshme ndaj institucioneve lisbetuese. Andaj flasim pak për politikën, pritet largimi nga detyra pas përfundimit të mandatit të presidentit Meta gjatë muajit të ardhshëm, gjithashtu
një konvent e Lëvizjes Socialiste për integrim. Çfarë do të presim nga ky takim i ardhshëm? Pjesëmarrja e Zotit Meta ka patur një komunikim, duke qenë se tashmë Zoti Meta është në detyrë presidenti i Republikës deri në 24 korrik, patjetër që LSI e pret rikthimin e Zotit Meta, sepse Zoti Meta është i datori, frymëzuesi, personi i cili krijoi Lëvizjen Socialiste për Integrim, por megjithëse është individi që në politikën shqiptare i ka dhënë një shans të jashtëzakonshëm të rinëve të rinëve. Është politikani, duhet të themi, vetëm në këto 30 vite që ka luajtur një rol të rëndësishëm në proceset integruese në vend. Është politikani vetëm i cili ka krijuar stabilitet dhe qëndrueshmëri për vendin dhe kur ka qenë në opozit ka ruajtur një rol stabiliteti në raport me vendin për proceset integruese, por dhe kur ka qenë pjesë e majorancës gjithmonë roli i LSI-s ka qenë kontrollues dhe në shërbim të qytetarëve. Në vetmin moment që LSI-a nuk ishte pjesë e qeverisë së vendit, pra që në rezultatin e 2017-s LSI-n e vendosin në opozitë, ju shikoni se si ka thelluar Edi Rama revanshin ndaj çdo gjëje në vend se çfarë papërgjegjshmërie ka marrë kjo qeveri dhe ky personazh. Pra LSI-a gjithmonë ka qenë siguri për stabilitetin, për qëndrueshmërinë dhe për zhvillimin ekonomik të vendit fal përgjegjshmërisë së saj si forcë politike dhe kryesisht fal përgjegjshmërisë së Ilir Metës si politikan karriere në këto 30 vite. Unë kam besim maksimal që kthimi i tij në arenën politike pas 24 korrikut do të jetë i jashtëzakonshëm sepse energjia e tij, pasioni i tij, alternativa e tij, qëndrueshmëria e tij për të çuar gjërat deri në fund tani më është e njohur në të gjithë opinionin publik, por mbi të gjitha Ilir Meta është një politikan karriere i cili në gjithë filozofinë e tij politike, por edhe të aksionit politik, parimi kryesor ka pas interesin kombëtar, parimi kryesor ka pas shërbimin ndaj qytetarëve dhe unë jam i bindur që kjo do thellohet akoma dhe më shumë me aksionin e tij politik. Ne po e mirëpresim, LSI ka marrë masa për organizimin e konventës zgjedhore të konventës së 25 korrikut, ku do të merre mendime jashtëzakonisht shumë të rëndësishme, jo vetëm organizative, por edhe politike për të vazhduar më pas aksionin ton opozitar. Ndërkohë, duke folur për aksionin opozitar, partnerët tuaj, po them nga Partia Demokratike, janë mes të një krize, e cila nuk dihet se kur do të përfundojë. Edhe përse ju takon juve, ju kanë përshtyen prisni një bashkëpunim zgjedhje të ardhshme vendore, edhe pse keni shprehur dhe gatishmërinë për të vazhduar vetëm. Por në të mirë të kauzës opozitare do të ishte një bashkëpunim, sigurisht çdo bashkëpunim është i mirëpritur. Në këtë sens, mund të jetë penalizuese përplasja brenda PD-s? Debati i brendshëm për çështjen e opozitës në tërësi. Debati i brendshëm për çdo parti politike është i frytshëm sepse si zhvillim, por në momentin që përdoret thjesht për të bllokuar aksionin opozitar, kjo pastaj dëmton frymën opozitare, është qartë që brenda Partisë Demokratike, sepse unë nuk do të bëj një analizë kësaj partie, ka një grupim të vendosur që sigurisht drejtohet nga Lulzim Bashi që kërkon të shkatërrojë dhe të vrasë frymën opozitare, pra kërkon të marrë përsëri atë rol që Lulzim Bashi ka pas në opozici lideri i saj, nëse mbërpara Lulzim Bashi përdorte aksionin opozitar, frymën opozitare, energjinë e opozitës për interesat e tij personal underground, po themi nën tokë në marrëdhënie me qeverinë, tani është e qartë që është publikisht përdor një grup deputetësh për të bllokuar këtë aksion. Ne urojmë dhe shpresojmë që të zgjidhet sa më shpejt çështja e brendshme e Partisë Demokratike, sepse çdo parti politike është aset kombëtar dhe ajo parti ka vlerat e jashtëzakonshme në konsolidimin e demokracisë në vend, por mbi gjitha ka një vlerë të jashtëzakonshme për të qenë një front i gjerë opozitar dhe për të vazhduar për të luftuar regjimin. Po e thashë pak më parë që LSI ka identitetin e vet politik. LSI do të futet në shtratin e saj politik pikërisht për këto virtyte që unë thashë pak më parë, pra për të qenë një forcë që krijon stabilitet, qëndrueshmëri, por mbi gjitha i jep siguri dhe shpresë në qytetarëve. Kjo është filozofia dhe aksioni i LSI-s me qëllim që 33-at e këtij vendi të gjente LSI-a një forcë politike të hapur, bashkëpunuese, një forcë politike që vazhdon dhe i promovon vlerat e rinisë shqiptare dhe e ka treguar vite më parë, për fatin tonë të keq tani më edhe të bërë publike që ne kemi marrë disa vendime
në opozitë të cilët nuk i kanë shërbyer forcimi i demokracisë së vendit, pra lënia e mandateve në mësyrën lokale janë mendime të cilën i kushtojnë më shumë Shqipërisë pikëpara, sepse 25 prindër kanë qartësi që Edi Rama thelloi nuk kishin përballë një lider një person të përgjeshëm që mundet të ndalte këtë të kas, pa e thelloi më tej dhe pasaj e bëri parlamentin me deputet ilegjitim, por që në fakt strategjia e tij ka qenë qartë. Ato deputet cilët na zëvendësuan në legislaturën e shkuar mund të kishin drejtën e tyre morale se shkuan atë për mbyllni pazar me Edi Ramën, po tani është qartë që ky dhe deputet dalë me votën e Partisë Demokratike, si janë grupimi bashkë, kjo përse i për i përdor njësoj si deputet e korporatës. Pra është e qartë që filozofia e ti është kjo, thjesht blerja dhe parat në raport me kundërshtarin duke i intimiduar dhe duke i bërë pjesë të aksionit të ti politikë. Endrit, nërkohë është folur kryesisht në Partia Demokratike nga Zoti Berisha, për mundësinë e zhvillimit protestave, ka një diskutim të tillë në radhët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, jeni pro, kundër? Në fakt, i gjithë fokusi i LSI-së është përqendruar te Komenda 25 Korrikut. Pas Komendës 25 Korrikut, ne do kemi vendime shumë të rëndësishme për aksionin ton opozitar, pa ajo çka duhet të themi për gjithësi të plot, ka bërë me faktin që protestat janë pjesë e aksionit opozitar dhe nuk mundet të ndalohen. Ndaj, unë besoj që opozita që çdo ditë do të jetë protest, qoftë me aksion politik, por edhe në mënyra të ndryshme. Por e gjithë vëmendja në këtë moment është fokusuar te 25 Korriku, për të pasur një konvent e cila del me disa vendime shumë të rëndësishme dhe këto vendime gjenë zbatimin në terren, por edhe politik me qëllim që të përgatitet për zgjedhjet e ardhshme vendore. Konventa nuk do të ketë vetëm fokusin organizativ, por do të ketë një fokus te disa vendime politike që do të jetë shumë të rëndësishëm për opozitën tërsi. Mund të zbulojmë ndonjë detaj, folur shumë edhe për ndryshim të formës. Unë besoj që çdo ide apo mendim që mund të ketë rreth çështjeve të ndryshme të funksionimit, të organizimit të LSI do të hidhen gjitha në konvent dhe do besoj me miratimin e delegatëve pasi do marrin formën e dur. Për momentin, ajo që mund të them është kjo që ne përgatitemi në organizimin e kësaj konvente, e cila detyrimi së autor e ka pas në disa vite më parë, për shkak të zëvel qendrore, për shkak të problemeve që patëm me pandeminë, ne do të duhet të shtunim në kohë. Ajo që do të them është do ketë një dimensionim total të ri dhe në qendrimet e saj të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Do të shikoni një LSI aktive të jashtëzakonshme, një LSI e cila parimin kryesor të saj ka alternativën përballë qytetarëve dhe duhet kthyer tani më në një opozit alternativ, e cila projekton qeverisjen e së ardhme. Dhe për të bërë këtë duhet një hapje totale e LSI-s dhe një hapje totale drejt të rinjve që janë student gjimnazist në vend dhe të rinjve intelektual të cilët janë profesionistë të ri, drejt profesorëve të nderuar, drejt specialistëve të fushave të ndryshme me qëllim që të bëhet një ekip gjithëpërfshirës dhe të rikuperojmë me ritme shumë shpejta kohën e humbur në këto 4 vite opozit që për fatin ton të keq ne ndoqëm strategjinë e ish kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe vendosëm që ndronim në kratë të tij për mos të prishur frymën opozitare dhe sakrifikuam gjithçka dhe atë çka LSI-a kishte ndërtuar ndër vite pikërisht për këtë frymë opozitare dhe për këtë aksion opozitar. Çka tregoi jo efikas dhe çka tregoi që ishte jo në shërbim të vendit. Në një moment që LSI-a mori këto vendime, shikoni çfarë ndodhi me funksionimin e qeverisë apo dhe me demokracinë në vend. Prandaj LSI-a gjithmonë ka qenë, është dhe do të mbetet dhe do të forcohet më tej kjo bindje për një faktor i cili jep siguri dhe qëndrueshmëri qytetarëve në vend. Qytetarët kanë nevojë për siguri. Qytetarët kanë nevojë për një politikë konkrete, një politikë të drejtë përdhënë shërbim të tyre, për mundësinë e punësimit, për arsimimin, për rritjen e pagave me qëllim që të përballojnë koston e jetës, por dhe mundësinë e përfaqësimit, dhe jo thjesht mundësinë e përfaqësimit në publik që ne do përfaqësohemi dhe do hapim, por me vepra. LSI ka bërë në vitin e parë. Ne kemi në 2015 kemi të gjithë qytetarët tona bashkë kanë qenë të përfaqësuar nga 3 dhe 3 forum trinor, po kështu në parlamentin 2017 ne kemi pas 6 të rinë në grupin parlamentar të LSI-s që vinin nga forumi rinor, kemi pas një ministër integrimi që vinte përsëri nga forumi rinor, pra komplet kjo filozofi do filloj dhe do forcohet. Endrit, dhe një pyetje të fundit, duhet ketë më shumë fokus tek ekonomia, opozita, është situata me pa precedent ndoshta që prej krizës vitit 2008. Shqiptarët janë të lodhur nga gjua e urrëties.
Shqiptarët janë të lodhur nga gjuha e presionit, shqiptarët janë të lodhur nga politika konfliktuale dhe tashme, shqiptarët kanë nevojë për një politikë bashkuese, shqiptarët kanë nevojë për një politikë e cila apo për parti politike të cilës sillin alternativë dhe alternativë se si do i shërbejnë vendit. Ekonomia ka qenë atë fokus kryesor i LSI-s sepse në fund të fundit, nëse nuk kemi një çlirim të ekonomisë, pra çlirim të ekonomisë, pra investimin drejt biznesit, jo thjesht mbyllje të ekonomisë që ka bërë Tirana në duart e 3 apo 4 oligarkëve. Nëse nuk do kemi mundësi punësimi për 33, nëse nuk do rrisim pagat për përballuar koston e tezë, ne të bindur që ky vend do të marrë fund. Qeveria, shteti, pra qeveria, apo duhet shikohet si partner me biznesin, jo si mjet presioni ndaj biznesit për mbushur xhepat e qeveritarëve. Dhe LSI këtë parim e ka pas. Kur e thash pak më parë që LSI gjithmonë ka qenë një forcë politike që ka ruajtur stabilitetin dhe qëndrueshmërinë, jo vetëm politike, por dhe ekonomike në vend, e thash pikërisht për këtë rol që ne në dy mandatet tonë qeverisje, qoftë me Partinë Demokratike, qoftë me Partinë Socialiste, kur nuk kemi lëvizur nga boshtjoni, do kemi shërbyer brenda qeverisë si mjet presioni në kuptimin e mirë të fjalës, për të çuar politikat drejt për drejt qytetarit me qëllim që biznesi të mos goditej, mos përdorej si mjet presioni dhe qeveria shpeshherë të reflektonte. Unë mendoj që sakoqë LSI ka qenë gjithëpërfshirëse, ka pasur një grup shumë të madh parlamentar, ka qenë një siguri e zakonshme për vendin dhe me qëllim që qeveritë të mos ikin nga qëllimi tyre kryesor, por të jenë me kontroll të shërbejnë qytetarëve. Në momentin që LSI u largua nga kjo pushtet për shkak të votës 2017, ne kemi bërë qartë. Dhe është qartë që në 2017 për të shkatruar vendi dorën ja dha përsëri pakti Basha Rama, pra i ka qenë në marrëveshje në 2017, pra sot dy politikanë nga vendi që ka shkatruar ekonominë, kanë shkatruar të rinë të ardhmen, është Lulzim Basha dhe Edi Rama, për shkak të marrëdhënies së tyre që i ka shërbyer njëri tjetrit. Ky zotëri e ka shërbyer si lider opozite për të vazhduar më tej politikën shpopulluese e Edi Rama, nga ana e Edi Rama çka ka bërë ka thelluar pushtetin e tij se ka pas këtë ushtarin e tij në opozitë. Ndaj opozita duhet të ridimensionohet me ritëm shumë të shpejta dhe nuk kemë kohë për të humbur në këtë drejtim. Përshëndet. Andrit, faleminderit shumë. Faleminderit. Mirë miq, faleminderit dhe juve për vëmendjen, kemi rritur në fund të emisionit. Bashkë kthehemi nesër si gjithnjë në 7:05.